30. Prej sa vitesh jetoni në këtë banes? 20 e ca vjet. Pra keni 20 vjet në këto kushte? Po, në këto kushte. Në këto që shkoni këtu. Nga ana e bashkisë së Tepelenës, juve keni shkuar, jeni interesuar për të marrë një dimë sociale? 30.000 lek që je bashkja, qa do bësh për 30.000 lek? Unë s'marë azje për shumë. Azje, i merë burazeri tjetër edhe ato për të. Ju keni bërë edhe një aksident? Për edhe aksidentin edhe... Në qëfar viti jeni aksidentuar? 5 vjetë, 5 jarë vjetë. Ishja te ura aty poshtë. Edhe paja kaluar rrugën e rrë ato buzi prejo. Më filloj, më kapi këtu ato buzi më këtu plazo shesh edhe kapi vetëm këmbë. E cilët ju jeni nështruar në operacioni? Po, një bëra një operacion, kam tjetërin tani. Ate edhe mund e mos la bëjze. E keni të pa mundur financiarisht? Po, nuk e bëj. Nuk e bëj se vete 4.000 euro. Tiran, po të spitali italian. Po, për të vetë u vështirë pare, për punë, si e, për gjësë si e. Bashkja dhe Pelena, asë do t'ja di pare. Keni shkuar? Po, re. Qarë dhe shkë për tyre? Dale, thotaj, se kam punë tjera, do regulojmë. Të presë unë sa të regulojt aji, ku pritet. Por, më ndimoj për këmbën, o sa të marë që vjetën edhe. Kërkoj ndim. Unë dua të më ndimoni për shpinë që e kam në këtë gjëndje, të vidhe unë në shpinë time të jetoj me fëmijët e mi këtu. Edhe për djalin, të më ndihmoni diçka që unë t'i bëja perimin djalit e të shpëtoj dhe ajte eci me këmbët e tia. Të hëjnë të mbajta të tërmeti, bëj një kërkes më tha jo të bashkia e bëra. Shka hardu njeri të më thot gjë për kërkesën, nuk më ndimojnë, pesë veta, qa të bëj tjetër? Ne, merë borç dhe buka kam 80.000, me 150 që kam unë ku të vetet të gjejtë.